Infrastruktura në projekte kapitale, dhe më thonë, unë mund t'i numroj disa. Bie fjala, është mbyllë me sukses rruga Hogosht, Lisock, Kufi, që është diku 11 kilometra rrugë, që hapë perspektiv në zhvillimin e bujqësis, blektoris, turizmit e tjerë. Pra, kemi kriju kushtet mira. Mandej, është qështja rrugës Hogosht, Poliçk, edhe që do të vazhdojmë deri në Desivojc të Tërsten. Që po ashtu që e kemi kry deri në Poliçk, dikun 6 km rrugë, me standardet e kërkuara, mund të thajmë, evropiane. Kemë pas një bashkëpunim shumë të mirë me Ministrinë e Infrastrukturës. Mandej rruga Koreten Dajkovc, që e ka shkurtu lëvizjen e lirë qytetarëve për dikun 20 km atjerë, dhe unë sa i përket këtyre nuk po i numroj edhe projekte tjera, si që është Domaroc, Katushnic, Hodonovs, Katushnic, rruga dikun 11 km, pra nuk, neve na kanë betë edhe në këtë veto hyje dhe rruga Miqivertës, Krenidel, Selisht, që është një rrugë dikun 11 km.